Ja kum vjedh telefonin Sarës, shkjo Nea me nonën e vet. Nea ka qef me vesh fustona të bukur, me dal me mami n'xhiro, me shkel qa ti del para, edhe mi kap kejt gjethet e dyjes. Për ndryshe, kur han buk, lyhet komplet. Mirë që s'po na han edhe neve, krejt tula u bo. Djem, ju lutna, kallzomni qenë qëto sene se ma ka mush Sara shpinë. Definitivisht burrat nuk janë për këto punë, po Neas përveç se të bëhet pis, i pëlqen edhe që të lahet. Mami sigurisht po përdor shampon e famshme të Suavinexit që nuk t'i djeg sytë, o që o që lajme dhe këmbët e vockla këtu. Shampoja Suavinexit është fantastike sepse zgjat me muaj të tërë edhe nuk ka kimikate të forta. Ko këtu po ju tregoj produktet e tjera për rutinën e Neas pas dushit, kremin i pëlqen edhe që të lahet. Mami sigurisht po përdor shampon e famshme të Suavinexit që nuk t'i djeg sytë, o që o që lajme dhe këmbët e vockla këtu. Shampoja Suavinexit është fantastike sepse zgjat me muaj të tërë edhe nuk ka kimikate të forta. Ko këtu po ju tregoj produktet e tjera për rutinën e Neas pas dushit, kremin.